të smurët epileptik, a mund të agjërojnë varet, nëse ata mund të kalojnë dhe është bërë normale, mund të agjërojnë, lejohet. A ma në qofë sa ata nuk mund të kalojnë, vetëm se duke hëngër diçka, apo duke i fut diçka që ta pije tjere tjere, atër lejohet që ta prishin, nuk ka se dhe problemi. Allah thotë në kuranë, La ju kellifu Allahu nefsen, illa usaha. Allahu nuk e ngarkon njërjun, tej dhe jashtë mundësive ti fa men kanë min kum maridon, au ala seferin, fa iddetun min e jamin u kharë. Kush është i smur, apo në udhëtim, le të agjeroj në një kohë tjetër. Edhe a i që është me epilepsi, le temi, nëse i shfaqet e rënd, nëse i siel problematika, mos të agjeroj. Nëse ka mundësi të agjeroj në kohë tjetër, elhamdurila. Nëse nuk ka mundësi, atër paguan për shdo dit, ose e shpaguan qdo dit të agjerimit, sepse kjo e ka situatën të tjilë. <clears throat> A më nëse epilepsia e ti është e thjeshtë, epilepsia e letë, pa kalon në një gjendje epileptike, po nuk është se ka dëmtima, po ka shqecima, po nuk është se pa tjetër duhet hajtë diçka, po duhet pi diçka, themi a gjërimi ti është i saktë, a gjërimi ti është i saktë.